Jemi në studio, do të nisim komunikimin së bashku për situatën me koronavirusin dhe diskutojmë, pa tjetër që të marim edhe mendime dhe probleme apo shqetësime tjera, por ju pyesim drejt për drejt në fakt, a duhet të përdoret maska, a duhet të bëhet me detyrim pra përdorimi i maskave në ambientet publike, sepse jemi ende në një situatë vështirë, Turqia ka bërë, ka dhe shtete tjera që në ambiente publike e kanë bërë përdorimin e maskës të detyrueshëm, edhe Ministria e Shëndetësisë ka bërë prej ditësh në fakt, po bën për ditë apel që përdorni maskat. Pra, a duhet të bëhet me detyrim përdorimi i maskave në ambientet publike? Në 528 vota deri në këtë moment, 77.7% thonë që po, të bëhet me detyrim përdorimi i maskave. 19.3% thonë që jo, mos bëhet me detyrim, edhe 3% thonë nuk e di, le të themi nuk e kanë ndoshta një mendim të saktë. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Marim telefonatën e parë për mëngjesin e sotëm. Ju lutem, mirë mëngjes, po ule pak zënin e televizorit. Po, e ule, Andri, ule. Shumë mirë, bërë. Po, ule pak zënin e televizorit. Po, kam ule në zëra, bërë burë. Okej, më thuaj. Po, përse të këndë, maskave në ambjente publike, a duhet mbahen apo duhet mbahen. Unë e kam thonë edhe herë tjetër, për e them prap. Maska është shumë e nevojshme, gjaja ma nevojshme përse e takon saj kohë, po? Ashtë maska, për mund. Po? Sepse maska, paktën, 15-16% të mërën nga infekcionet. Po mos ishte edhe grip fare, me gjithë këtë lurë, me gjithë këtë ambjent që kemi ne kaq të mushun me pishliqe. Po? Ashtë e nevojshme maska, por hajde tash me që duhet edhe gripi, maska për mua duhet jetë e detyrueshme, jo për në institucione, por gjithë njeri që del nga shtëpia dhe shkon me i vend për të marrë rrugë ose për të shku në institucione, për të shku për të bleja, për të bënë diçka, duhet të vend maska, për vete, qështë se ka fillo gripi e kom bajt masken. Shumë jo. Ashtë nuk jam matrimi, ashtë nuk jam majligu. Por, jam njeri normal, njeri rëp, njeri që du më rujt vetën, por du më rujt edhe tjetën, në mos jajap shmunën ti me kërkuj, ashtë mos jam arkuj, gjithë kur shka e shapët e veta, problemet e veta. Por, do të jasë pak për politiken. Ma thua e shumë shkurt, ludhem. A në dinam, na shmenën me kërë shkurt si, o por edhe sigur me konë, a e mirë, ajde. Okej, të dëgjoj, të dëgjoj. Për politiken, kë politika, u bo, në bo ferë, kërë, në mojë shpirtin, vetëm me në gjuhë, se lepër tira që janë ndrinë, janë gjitha për drinë, por vetëm me në gjuhë që shathot në parlament, që shathot në mledhive, që shathot në pionë, këtë shmenë komplet, lese, është ekonomia, është për mua është zero me bishtë, bujësia zero me bishtë, ushqime zero, gjithë siguria zero, gjithë qka, a që shkoj me zhjen për reformën gjithore, jo e duhe me list hapun, jo e duhe me të mëllun, jo e duhe me kamre, jo e duhe me votim elektronik, jo ande i këtej. Këta janë që në këtë fjallë o burri dhe o që 30 vite këm mabet. Unë them shkaj kryeministër që merë votën në popull. Në qofë se votoj, që për vetës dhe votoj mashmë, nuk kom për këtë votoj se. Shku bjektim që kom votoj gjithmonë për ta nuk është ma, partia socialiste ka vdekë. Jo është një partijë, linje i lumë të krahoj, mori për votën nga partijë socialisë, u bo kryeministrë edhe mu kom votuat me shpirë dhe me mishë për të gjithmonë, por të është kom partijë socialiste, mua partijë socialiste bishë, se po që është partijë socialiste nuk do ishte gjenë ekonomike shërërorë në të loj sistemi. Por që do të programi partijëve socialiste tradicional, absolutisht, ekonomia asë siguria nuk do ishë në të vëmë. Okej, mirë. Ashtë një partijë rilindje, ka rilindje i të partijë demokratike tjetër, ma ekstreme se jo para që ishë edhe të bashdojnë, i lumë të kravë, s'kemi që ribonë. Dekord, të falenderojt, falenderojt për shëndes për telefonarën, marim i njërë opinionin e radhës, bilutem edhe me mirë kuptim,
të mos zgjatemi shumë në mënyrë që të marrim sa më shumë opinione, të respektojmë edhe njëri tjetrin, ata që do të bëjnë pjesë e programit. Mirëmëngjesi. Alo. Përshëndetje, përshëndetje. Mirëmëngjes, edhe përshëndetje i dashur jambi. Të përshëndes edhe unë të dy shumë mirë. Më thuaj, duhet bëhet me detyrim përdorimi maskave në këtë situatë që jemi? Maska është me të përdoj që ai duhet bajtë të qësorë kërësorë, së të njështë e se kushe, ai është dhe mëzdashme. Po? E shi të gjithë shumë të majtë. Po politika duhet bajtë që të majtë gjithë. E në duhet të majtë. Vetë personalisht e përdor maskën në ambjente publike kur del nga shtëpia e tjerë e tjerë? Me ta thonë drejtë, në drejtë, a dhe me thonë drejtë? Po të drejtën me thuaj, nuk unë betë gjënë nëse e thuaj. Unë personalisht nuk e dhu maskë, asë në hunë, asë në drejtëa. Asë njerë nuk e dhënë, po pse kështu? E asë njerë nuk e kom vendë, ka shikur ju që si, po. Po pse, pse nuk e ke vendë? E asë në 7 vjeshë. Edhe 100 të bësh, po nuk ka lidhje, ja, edhe në të rinjt me maska, në ambjent pune, publike, tjere tjere. E, dhe të përse maska mi është, unë kishë për t'i bo një thirje, zëtjohëzi kërëministit. Ta gjojmë qëfar thirje ke? Të dëgjej. Po, më thuaj qëfar thirje ke për kërëministrin? Edhe ministit të drejtësisë. Po. Në ona ime nga dhe nga ona shumë publikët burë, ashtë i lutër që ta së gjëjë që eshtin e këtëne të bëgosën që i ka lirua. Për tre mujë. Po? Edhe të marë një vëndim tjetër edhe të më si qëjë burë ma, tërse ta jonë, jenë përdujë se këtë burë, jonë të rini që jonë me penalizime të për dhubla, ka gjyna. Ata me izolue e një obrivu i jetën shqirë të të vëndë. E qartë? Më nga të jashtë, si mu i jashtë të jetë atë jashtë, në që se bëjnë kejme i këmëshën bërë prapë. Por dëjtë të të liru e njerë, edhe më ullonë me më të pushtetarëmët. Okej, mirë të përshëndesë, përshëndesë të falenderoj për telefonatën. Të turoj një ditë mbarë, marim mendimin e radhës, votoni në sondazh.tv për temën e ditës edhe komentoni dhe në rrjetet sociale. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Të përshëndesë edhe unë tyje, përsa i përket temës. Po. A ty të regonë sondazhi, unë jam dhe akord me sondazhi që është aty, maska është do mëzdoshme, si kurse e ke dhe ti aty që e nxerë, edhe unë e mbajnë me vete. Shumë, ja. Kur vete që ka... Ndo më thëmë, ka njerës. Po, po. Gjatë rrugës të vëzhojnë me bicikletë, nuk e dhe unë. Po. Sa ndaloj, futem për marketa, po ku do të vete e vema atë. Shumë mirë. Po, dhe higjena, është kresore dhe higjena. Po, po. Po, ndesh plasi që i kjashtë kësaj teme. Më thuj. Të gazeta Telegraf pash, që e ledzove ti. Po. Që rruga Orikum Dukat, si mbas qeverisa, po, ky, ministri, 70 milion euro. Po. Nësa banda motroni ka vlerësuar 8 milion euro. Po, thot unë e bëja për 8 milion euro. Kja është një shifër më amense. Ka suar, i thot, nën termë shumë, apo jo? Po. Qa bëhet? Ajo s'ka tunel. A është një fshati, është afrë asaja. Orikumit, Dukati. Po, po. Edhe autostad me kushe njësa kalimet bëhet, nuk në shkoj aqë, apo jo? Nuk e di, kjo është zbërë, edhe për para shkollu gjithmonë është kjo shifër, nuk e di qa për qeveria, si i bëgarit, si i bënë këto. Zëtërin. Projektet si i nëzirë shpenzimet, si dalin 70 milion euro, është një shumë maramense, në krasim atë 8 milion. Zëtërin. Prandaj, urdo. Jo, ju përmëndët gazetën Telegraf, unë po të përmëndë gazetën Sot, ndoshta e këtë gjuar dhe dje kryeministrin, në kuvend, tha që kjo marrëveshje arritur, tha, është në fije të perit edhe është gati për të grisur, por në gazetë po lexoj që pas ka parë lajmëruar edhe leancë me Lulzim Bashën. Nuk e di ç'i koment ke. A, dëgjo tani, se edhe unë kam ndjekur një fije perje ndane ku gjunë atë, këta politikan, këta i ka lënë mbrapa historia, po me gjitha të, ligjet që bëjnë në parlament, ditë në zire, natë në puthen, i bëjnë prindërësat e tyre personale.
jo për popullin, për popullin s'bëhet as ndiq. Këta bëjnë ato ligje, siç e duan këta reformën zgjedhore, ta bëjnë interesat e tyre, të kenë varësi deputetët, i kenë rikomandojnë këta, i bëjnë këta. Prandaj asnjë ligj s'e bën që t'i shërbejë popullit. Të tëra ligjet bëhen vetëm kur intereson këtyre presa këtyre. Prandaj që na rrogat e deputetëve që nga pensioni që dalin 60 vjet, shin kur bën 4 vjet deputetë me rroga u çmarin këta me përqindje. Edhe kështu kështu me radhë, që deputeti 30 vjet deputet çdo të rri, se ujtë kur rri në vend qelbet apo jo. Kështu ka thënë populli. Mirë zotri, dakord. Okej, po. Patjetër, falenderoj. Falenderoj, të përshëndes për telefonatët, marrim tjera opinione, votoni në sondazh.tv për temën e ditës. Në fakt, ju pyesim a duhet bëhet me detyrim përdorimi maskave në ambientet publike. Është një thirrje që po bën çdo ditë Ministria e Shëndetësisë. Mbani maska, mbani maska sapo dilni nga shtëpia, por nuk ka një vendim për t'i bërë detyrueshëm, edhe ne hedhim sot si një mendim mes qytetarëve. Pjesa dërmuese 77.1% thonë që po, bëhet me detyrim përdorimi maskave. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje. Të lutem ulni pak zërin e televizorit. Ulni pak televizorin. Ulni pak televizorin, zonjë. Po, ulni pak. Po, ulni deri në fund. Alo? Alo? Mirëmëngjes, përshëndetje, të dëgjoj shumë mirë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Ju falenderoj për emisionin që bëni. Faleminderit për telefonatën. Jeni ekroni televizorit e gazetari më të rëhet që ndjekim për ditë. Faleminderit, të dëgjoj. Sa për maskën, jemi për të veprohet, edhe të majtë distantë dhe të ru një një tjetin. Po? Edhe kisha një vretje po? Për policinë e kamësës. Për kë? Bëhen vjedhje në mes të ditës. Po? Shkrejnë e bëjnë ato veprimet e veta, dhe më në fund që si fajtorë për shemull ato që i humbin ato vlerën e lekëve, dhe të kini fajtë, dhe të kini bajnë shtëpi. Po? Edhe ato policë ose janë pa atë ose kanë frikë. Një në dy rrugësht. Dhe qartë. Mirë, zonjë, të falenderoj. I kanë veta, i kanë ato ekspertiza e të. Edhe më si friksin qytetarë, kanë frikë, me majë përshem dhe një listë vogër, dhe ja votës ti me kanë hëmë 2 milion e 200 lek para 10 ditë. Në 10 ditë. Dhe qartë. Mirë, të përshëndes. Pozën të kuptohet, falenderojt, përshëndes për telefonatën, marim mendimin e radhës në studio, urdhëroni. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, si e, si të kam? Për temën në, bravo, një të një bërë, sepse në edhe një që ka koha me një kulturë mes vetare në falë. Po, një po. Po të shikosh ku do në për Tiranë, që është të natë dhe këta nga jugu, të urinë gjithru njëri me tjetrin për qafohen, bëhen, bëgjëmë zdo ditë që po infektohen. Për mua, të bete dhe grushme dhe kush kapet ta maskë në supermarket, të përbëri, në dyqanë. Të gjopë bitet. Të hajë një gjopë. Të gjopë një. Ata të parët klasikë të toshin, edukata me të ndrushme është ajo këtë ajo dhigjë, jo ajo këtë ajo ma liqë. Parë, e dyta. Kam një problem tjetër të edhe si qytetarë që më shqetson për reformën zgjedhore. Po, të dëgjoj. Unë kam një mendim tjetër. Ai parafoci nga ishte nga Shkodra dhe tjera që tha Partia Socialiste e shtërëndimje se s'ka lidhje me Partinë Socialiste, edhe unë i kujtoj atia që Partia Demokratike s'ka lidhje me një Parti Demokratike, se është e lirë me gjak, ka vratë, dheri më sot 37.000 veta. Prandaj ai s'ka moral, ato dhe gjithot në partinë e tia, s'mi duhet. Ja bëj një vrejnë shoqërore si qytetari Shqipërisë. Të dyja partit kanë ato interesat dhe veta i gazetari ndërruar. Kanë interesat dhe veta sepse duhet të bëjnë jo të marrën që nga ty ati, të marrës nga une dhe të dalëm në une. Ajo idea që ka edhe Rëdjerama që mund të bëjnë në koalicion me Lulëzim Bashën, po të një njëri që ka një logik të këtot, ajo të regon shumë. I shtrinë dhe një rëdorën. Por, unë i bëjfirje partijë socialiste. Ska pëse të ketë më në Shqipëri koalicione parazgjedhore, do të shduke në ka parti ignorantës, sa parti kofte gjisë, sa parti që brëve nga të poshtë me leket e shtetit e të takë sa bagusve shqipta. Nuk panu e gjithashtu. Në të gjithë botën, imagino, me gjëni një shtetë juve, një shtetë, kofte në vëndet e treta, që ka 130 parti, apo 60 parti, e 25 parti që fute në fred dhe votinë. Nuk panu e. Të ikin ata kofte gjisë, ata pjanecët, ata që brëve nga të poshtë,
Kupton? Ata që kanë një moral të diskutueshëm në shoqëri e binë vetë avangush janë, që s'mund të dalin një njëri që bënë mesaje dashurie në parlamentet të më bushin mua mund në shqyrtar që unë mua më digjet zëmra për tyja. Për ndaj, unë i bëjfirje me gjithë shpirt e diramës, unë nuk jam asë i majta se dhja, jam një intelektual që kam, e zgram të më shumë, dhe një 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 politikan, që nuk kam më koalicion e parës gjithore, të provojë se cili fuqin e ti, Andi ka këtë fuqin, Hasani ka këtë fuqin, me në partin e ti, të tëmë, pas e ndaj, masi mbaron në votini, ta të rekushtë dojë të vëjë të bëjë një shtetë, si shë duhet të vëjë të bashkojnë. Okej. Mirë, të përshëndes, përshëndes edhe unë, dëgjova shumë mirë edhe me vëmendje e mendimin tënd. Do të marrim disa komente dhe opinione në Facebook në lidhje me temën e ditës, me sondazhin që kemi ngritur gjatë ditës sotme. A duhet bëhet me detyrim pra përdorimi maskave në ambientet publike? Luan Kapgjyr shkruan me mëngjesandit, duhet bëhet e detyrueshme, thotë derisa njerëzit të ndërgjegjësohen se nuk është gjë qefi kjo, thotë edhe disa shtete të tjera e kanë bërë të detyrueshme, sidomos në ambiente të mbyllura apo në ambiente publike, edhe Turqia po ashtu. Sako Sheqi komenton, Andi thot, mendoj se po, thot edhe detyrueshme, thot sepse vërtet u bë një hapje për gjithë qytetarët, por zbatimi masave mbrojtëse, maska, dorashkat dhe ruajtjen e distancës nuk është hequr asnjëherë, thot, por kjo u lan në ndërgjegje të çdo qytetari, edhe thot qytetarët nuk i zbatojnë rregullat shumicë e tyre, thot kjo duhet bëhet tani edhe e detyrueshme. Ka tjera komente që do t'i rikthejmë pak më vonë. Përshëndetje, mirëmëngjesi, presim telefonatën e radhës. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Të lutem ulë pak zërin e televizorit, të dëgjoj shumë mirë. Bravo, bravo, bravo. Faleminderit, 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 bravo. Nga na telefonon? Po, unë nga Pogradeçi. Po, kënaqësi, më thuaj. Alo. Të dëgjoj shumë mirë zotri, më thuaj. Unë njerë jam i knaqur që mundat të kapë në telefon edhe të falenderoj sa i mirë je, sa i bukur je, sa i qeshur je, qare emisione të luda që jep dhe për maskën, po të them, për maskën, jo, alo, për maskën, po të them, unë jam e gjëzis, kam qene në vendet të tjera, pa ndodhur kjo gjendje që është, nuk të lejoni në supermarkete pa dorashka dhe pa okulimerje do njerë u fëmirë, më thoshe, më babi, mërvesh, pa dorashka, dorashkat në supermarkete dhe në tregje dhe etikete, a ju që shetë, tjetë e detyruar, transmetojni këte bre, transmetojni e gjemëzjesht, dhe etiketa ju që shetë atje se unë zë domatet, patatet, qërë zë me dorë unë, e pasaj vete tinë me rato unë, unë jam 70 vjetë. Propagandojni këte, thoni që këshu eshtë e duhet bërë, dhe u falenderoj se ini shumë të mirë. Faleminderit, zëtri, faleminderit... Atë buzë qeshen më knaqë kur je përgjigjen, bravo qoftë. Kurse për këte, po e përsërit më falë, ka qenë në përvendet e tjera që tregje duhet të mbajnë dorashka dhe... Exakt, exakt. Ato kur vete, atë tashi duhet dhe maska. Kjo është fare thjesht, është fare thjesht. Exakt, mirë të falenderoj, të falenderoj shumë. Falender shumë për telefonatën, të uroj edhe një ditë mbarë, jemi rritur në program, edhe pse shpesherë është e vështirë për të kapur linjën, votoni në sondazh.tv, a duhet bëhet me detyrim përdorimi maskave në ambientet publike. U bën disa ditë me radhë që ministria ka si thirrje kryesore sa dilni nga pragu i shtëpisë apo nga dera e shtëpisë përdorni maskën, por nuk ka një vendim për ta bërë me detyrim. Në Turqi ka vendim për ta bërë me detyrim, edhe në disa shtete tjera, çfarë do ndodhi këtu te ne në situatën që ndodhemi. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Uroj suksese punë të mbarë. Faleminderit, unë uroj një ditë të mbarë, më thuaj. Unë për veten time jam dakord për përdorimin e maskës, ajo duhet përdorur. Po. Që në momentin që del nga shtëpia, jo në vende publike ku ka njerëz shumë, po që kur del nga shtëpia ajo duhet përdorur. Jo, zotri. Po sa me atë që ti ke vënë re, sa e zbatojnë këtë përdorimin e maskës? Shumë vete nuk e zbatojnë. E pra? Nuk e zbatojnë, nuk është ajo kulturë. Shumë vete nuk e zbatojnë, një pakizë e zbatojnë,
Aja është në domin tonë. Po, edhe unë kisha një gjë tjetër tani. Po, të dëgjoj. Unë që kur ka rënë gripi, kam gati 4 muaj, është muaj 4, kështu që s'kam shkuar në vendlindje, se unë jam i banorit në Tiranë. Edhe duhet shkoj në vendlindje, atje unë makinë të vogël nuk kam. Me çfarë duhet shkoj? Ku duhet shkosh? Ku duhet shkosh? Unë duhet shkoj në Librazhë për shemb. Në Librazhë, Po. Unë banoj në Tiranë, duhet shkoj në Librazhë, atje kam shumë kafe, vizita për tjerë, së dhe më shumë për vetëm për theta. Po? Edhe nuk mund shkaj, ato buzat s'kan pjedur, nga Tirana, në Elbasan, ose nga Tirana në Korç, as Pukonat, as ato buzat, edhe ato buzat në Tirana. Shko, ne zëtëri dje diskutuan për transportin publik edhe të ndër qytetas, pra të lëvizës nga qytetin qytet, por qëfar kërkon e egzeksisht, që tape transporti? Po, qëdojnë autobusat e travelat e Elbasanit, të Korçës. Po? Nga redhje në redhë, në vitë. Zëdri? Ska ma kinë vogën, jo unë për ka dhe shumë për tjerë. Pa tjetër. Po, a i shumë ka marrë madhe për vend lindjen? Po, si e s'ka marrë madhe për vend lindjen, atje unë du të besë. Pa vazhve, pa në të Tiranë, do shtë mund t'i kejtë kushtet e më mira, ama i vend lindja nuk ka. E vërtetësht. Mirë, të falenderoj, të kuptova të falenderoj për telefonatën, ne shpresojmë që të rikthehet sa më shpejt transporti publik edhe ndërqytetas, normalisht e duke zbatuar gjitha masat, sepse edhe ajo është e rëndësishme. Do të shohim disa komente në Facebook, pra, a duhet bëhet me detyrim përdorimi i maskave në ambientet publike? Filip Cungu komenton, përshëndetje Andi, thot, me që këtu thot nuk ka ndërgjegjësinë vetjak, duket diçka e tepër thot njerëzve kur të futen në vende ku ka shumë njerëz dhe mund të kontrollohen, thot bëhet me detyrim, si në supermarkete, tregje dhe sidomos transportin publik edhe në zyra ndryshme. Transport publik këtu nuk ka, zoti Filip. Recep Ahmedi shkruan, mirëmëngjesin në institucione, në markete, në zyra, banka e tjerë, kudo ku kemi komunikim, shkëmbim, thot, por nuk del me shëtit, thot, qëfar duhet maska. Ju lutem në tregoni, thot, qëfar po bëhet me transportin publik, që nuk funksionon kjo, thot, në zhveshin nga parat që pone i marin taksistët. Djetë diskutojnë transportin publik, nuk ka një vendim, shoqatë e transportit po protestojnë, zoti Recep, edhe nuk djetë diçka, pavërse o tha që do të shtyjet vetëm me njavë, por nuk e dim egzeksisht se kur do të apet. Ismail Qela komenton për shëndetje Andi, thot, përsa e përket temës, përderi sa njerëzit, thot, nuk janë të ndërgjeshëm, duhet bëhet, thot, këtu në Itali, nuk mund futesh në ambjende publike, thot, po nuk patë e maskë, këtu është proceduar me gjobë, thot, gjyshja pse përqafoj familjen me 400 euro, pra, edhe kjo janë masa tjera, pra, gjobë gjyshja pse u përqafua me fëmijen, pra, gjyshja pse u përqafua me fëmijen, 400 euro gjobë. Mirë mëngjesi, përshëndetje, marim komunikimin e radhës, urdhëroni. Urdhëroni përshëndetje. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Përshëndetje, zoj, mirë se vjen në program, të dëgjoj shumë mirë. Të dëgjoj. Apo të jemi që kini një litë për sot? Po. Maska është më të edhe më dëshme. Po. A duhet bëhet me detyrim? Kjo është... Po me detyrim. E para për rrisë të pandemis, dhe e dyta për kulturën e ullët që kanë shqiptarët, zotri. Ka kulturë shumë të ullët, dhe të eshtinë për para të tyrët, të kovite për para të tyrët. O zotë, në gjëja me tjishë që mund të bëjë qeveria. Ta një s'po apë transportin publik, unë nuk e kuptoj, përse se apë transportin publik? E di që punojët në të zetë? Unojnë pogonat e fshatrave, në të zetë. Po? Me lekë në dorë, sa ju do qepi ta presin biletën. Njerëzit janë nevojtare, detyrojnë të paguajnë, e gjithë punojnë. E ka të kopë që dhe thotë e kam apur, apo nuk e kam apur transportin publik. Po. E gjithë punojnë, zotri. E gjithë punojnë në të zetë. Me qartë. Mirë, zotri, të përshëndes, të kuptova dhe të falenderoj për telefonatë. Ka disa ambiente në fakt për thënë vërtetën, paktën disa që mua më ka rastisur që e kanë me detyrim përdorimin e maskës. Për shembull në banka, para disa ditësh kur kam shkuar në banka ishte me detyrim përdorimi i maskës. Në qendra shëndetësore, këto poliklinikat ishte me detyrim përdorimi i maskës, edhe këtu tek ne, por nuk ka një vendim, le të themi për vendim në përgjithësi, për gjitha ambientet e tjerë. Ministria deri tani
thjesht ka apeluar çdo ditë që përdoreni maskën, por nuk ka një vendim për ta bërë me detyrim, për shembull lokale, supermarkete, e shumë e shumë tregje, zona të tjera. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, zonjë, nga na telefonon? Unë telefonoj nga Devolli. Nga Devolli. Jam një zonjë e verbër, invalide. Po, më thuaj, të dëgjoj. Kam djalin në Itali. Po. Edhe tani është me pushime, djali prej të vi ka fëmijët në Shqipëri. Po? Në Korik i fillon puna, kur ka mundësi që t'i hapë rrugët e Dirama? Ujë që e ka taksirat gripnë do t'a zere dhe do vdesë. Që të bëjmë ne, kur t'i shikojmë fëmijët neve? Kur t'ja t'i gjojmë zemë fëmijëve? Kur o t'i hapë rrugët, kur filloj punë, gjene prap italiani? I lutem i Dirama t'a hapë tragetët të fillojnë njerëzit të navinë për shpi. Ka që kam, s'kam qatë të theme, prej zjallën nusën fëmijën të vitë, shikoj fëmijën të tjerë këtu. Me i qartë. Si të bërë, do apë e rrugë këtu, do apë e këtu, do apë i stafiloj italiani, puna i të shikallën me pushime. Me i qartë. Mirë zemë. Kam djallën e tezës, katër, ka punuar 3 muaj, ka 2 muaj, po anë a zërë, du pëtë a zërë të atje. Tërë ne këti prisis, po dhe në Shqipëri. Të apë tragetet, ka që kisha. Të falenderoj, përshëndes. Mirupafshi, majtë, gjithë të mira. Të përshëndes për telefonatën, të kuptoa shumë qartë edhe shqetësimin apo thirrjen, nuk e dim, kjo është një situatë që askush nuk e di eksaktësisht se kur do ndodhi dhe çfarë do ndodhi, në fakt, për shembull edhe me tragjedet. Mirëmëngjesi, marrim një tjetër opinion, votoni në sondazh.tv, votoni në sondazh.tv, komentoni në rrjetet sociale. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mos ka është të ditërush në të gjithë po të shqiptarë, mos, du të venë, se të zvonë. Po? Kjo është një. Atër i bëmë sire edhironës, edhe një herë bëhe sire komplet poplit, se nuk po moshe të menë. Me mos ka të gjithë bëhe me liqë. Me liqë. Jo njënin ba mos ka puzat e dasë, dhe të pëshkojë, mirë sa një gjuë atje, dhe me pështejnë më me përmet, bëhe. U bo për dhe shqiptarë për edukatë farë. Po? Kjo është, falemderit shumë, të respektoj. Të përshëndes. Je shumë i mirë. Faleminderit, përshëndes, të dëgjoj me kënaqësinë, momentin që bësh pjesë e programit. Marrim një tjetër opinion, urdhëroni. Urdhëroni, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, zonjë. Maska është, po, maska duhet të të them, të them diçka. Më vjen shumë mirë njërë që deri tani që gati 30 minuta kanë kaluar nga programi, nga pjesë e telefonatave dhe janë bërë pjesë shumë zonje, kështu që më vjen mirë, më thuaj. Po, është e nevojshme pa tjetër, po tani që vetë duhet të ndaj dhe falë sa masi që ndam botaja, se një pensionist nuk mund ta marrë për ditë deri dy herë në ditë. Okej, më thuaj. Sa jo nuk është higjienike që ta marrë një maskë ta lash e ta vendosësh përsëri atë. Dhe një pensionist nuk ka kaq rrugë të madhe sa të blerë maskat. Është e detyrueshme, po botaja është ndan falas. Zonjë, çmimi. Ti më falën kuti ajo në pshtjet edhe ve maskën unë, po edhe unë s'kam, unë jam pa punë, nuk bëj maskë për ditë. Jo, çmimi është. Edhe ti kanë të nevojshme se janë edhe pensionistë, edhe ata i prek më shumë se përballojnë dot sëmundjen. Se ai shikon ti çdo ditë pleqje me mbi moshën 70 vjeç me kjo sëmundje. Të rinj nuk i men. Edhe ja. Kur mos i marr. As prek mos i marr se juna edhe ata po që them, maska duhet ti shpëndaj falas qeveria. Ne kuptova. Nuk e vetë një pensionist e 120.000 vjetra që merë një pensionist të bërë maskë. Bëtaja, i venë merë buku në sa bërë maskë 1500 vjetra. Mirë zonjë, të falenderoj, të përshëndes për telefonatën. Në fakt, çmimet janë rritur. Kjo është një maskë thjesht, ka që nga më të thjeshtat. Nuk e di 20 apo 30 lek të reja ka qënë për para situatës me pandemin. Edhe unë e blek të 80 lek të reja, do të 800 lek të vjetra. Ka farmaci që është edhe pak më shtrejnë. Edhe çmimi është rritur, zonja nuk e ka keqë, le të themi edhe me këtë mendimin që shteti të siguroi maska falas mbi gjitha për ato shtresa që nuk kanë mundësinë. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Jo, mora shkaska i po bëni një tepnik ramë do qeverisë me bashën. Po, tani dje në parlament Rama tha që në fije të perit është ajo marrveshja edhe mund griset. Dhe në gazetë po lexoj që ka paralajmëruar aleancë me Lulzim Bashën. Nuk e kam dëgjuar eksaktësisht, po më thuaj. Po mirë, po ty palët
Unë ka marrë disa herë dhe që i para të jo komunist, po super komunist, dal nga i regjin i poshtër. Ja tha gjitha mëzimurizja të në, ja tha gjitha plepi, gafarje, drejtje i dirë. Këta e një, o andi, po nuk e peti marveshen që hoj një dvëranin a i ma i lirë meta me këte që ato ashtu bryllet, po bryllet, se jadon një një tjetit që u përshëndete me bryllet, se bryllet i kanë fut poplit, po bryllin i kanë fut. Po e, pse, zëtërin, pse edhe mbryllat njëri tjetërin, më shpeko pak. Po e edhe mbryllat pas e fundër e ti dvoranit, kjeme 4 vetë, do një jashloj e kjusha të kushe një kata lartë. Kushe qiti? A i e qiti, a i... Dvorani ka qenë, ore, i vetë një një dvorani që ka për kundra i lirë me të Zmërburg, ku ka qenë ajo, dhe atë pristin, që kje ajo. Po që, ore, por popli dit gjithë më bërë, për s'ka që bërë, të e më bërë dit më bërë, po si ma e oposit sapi, jam lekës i dhemi me, këne e ka vajë më bërë, oj e dirama, po s'kse mos, që mos bëjt qefa i mërë, që ju lojna me bashën, me këte, metën, me pelishën, me iksën, ora të e më bërë ditër, të e kriminelë, të e më bitë e komunistëve, të bambi, bitë agafoni që dirë, të e bitë e komunistëve, të dali dikja, të dalin në për studje televizive, bita tarve të bërës politike, kjo pun ka morë fund, të dali aji që ka pas Saliu atje në ambasador që është Lisan Bashkurti, të majë fjallime në paratot të bëjt politikët shqiptare në Lisan Bashkurti. A taj komitet gjendros, të këta i pare komitet gjendros. Nga me të leze, i kësi i psilonit. Oke, okay, mirë zëdri, mirë. U botë, një minut, u botë të rapoja se ku me qenë 100 milion mërë burë, ka gjithë rapoja të një profesor, doktora. Po që e bëhët më të... Edhe nga kërskrepa se më zvi keqë, nga kërskrepa e jëtë, po zëtë gjeveri në Tironi ke vjenë në deputetet, drejket tira që... Pa, mëre që e një tu, që është kjo mërë burë... Mire, qërë, të kuptova, të ludem... Kjo një tjemi brapa. Të ludem që të marrë telefonatën e radhës, të përshëndes, edhe të kuptova shumë mirë, Kastriot Gjoni komenton në rrjetet sociale, Andi Mirëmëngjes, thot, sa për temë, rregull dhe disiplinë, thot, ne i quajmë komunizëm, por jo nga qeveria, thot, duhet detyrim për caktim, sepse nuk ka rrugë tjetër. Pjesa dërmuese, pra 77% e atyre që kanë votuar e 575 personave, thonë që po, bëhet me detyrim për dërimi maskave. Për shëndetje, marim një ditër opinionet e në pas, që këputemi në pak reklama, Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes dhe përshëndetje. Të përshëndes edhe unë më thuaj të lutem. Në përket temës ditës, unë them se duhet bëhet me urdhër kjo punë. Po pra, të pyesim ne sot, që të bëhet apo jo me urdhër? Ligjet forta mund ta pranojnë atë që duhet bëhet. Përndryshe nuk ka rrugë tjetër. Ne po shikojmë për ditë si po rritet numri i të prekurve. Unë kam ditë dajën tim në New York, nuk të lekur se zbresës ke palladi poshtë, në që ose duke jetë me masë, dhe shtetet e bashkurat Amerikës, po shtot dhe vendet tjera të botës. Unë sëtë prisja të fakt një pyjtje tjetër në televizijat, ga ju. Ma thuaj. Pyjtje do t'ishte, a duhet tjetë deputete Rudita Hajdari, kur Fatmira Hajdari e jema doli me shkelje të vëa? A duhet tjetë? Unë nuk kam asgjë me Rudita Hajdari, po te poshtë diskutohet, duhet tjetë, nuk duhet tjetë. Duhet shikoj atë opinionin e poplit, sondazhin, çfarë do të thotë populli për këtë pyetje. Kjo do të ishte shumë rëndësishme, nëse ka opozi, mund ta bëjnë në ditët bashkëdhënë. Diçka tjetër kam për këtë politikën. Po. Si bën çudi, bën vjen habi e madhe, si ka mundësi forcat politike, sidomos opozita rrugëve dhe opozita parlamentare. Nuk përmendin i herë fatkesin e modhe që ka Shqipëri për tërbetit, për koronavirusit, nuk folit i herë vetëm qasit mundohet që ato hjenat të hana do të beturinës që lejë luanet, lejë tigrat e tjere tjere. Nuk folit i herë të bëhën bashkë i herë për një problem ka që madhorë sa do jë vetëm Shqipëria për gjithë bota. E qërë, të përshëndes, vjojmë komunikimin së bashku për temën e ditës, ju pjesima do të bëhet me detyrim për dorimi maskave në ambjente publike, përveç disa për shumë banka, qëndra shëndetësore, apo tjetër, le temi, bizneset tjerë që mund të kenë me detyrim, flasim edhe për ambjente publike, markete, supermarkete, fura, buge, shumë tjera. Është një apel e Ministrisë së Shëndetësisë që të mbajnë maskat, por nuk ka vendim për detyrim. Turqia ka bërë me detyrim, ka dhe disa shtete tjera që kanë bërë me detyrim. Marrim telefonatat e radhës, kemi mundësi që të komunikojmë pse jo edhe me dy telefonues njëkohësisht. I keni edhe dy numrat në ekran. Mirëmëngjes, përshëndetje.
Përshëndetje, Andi, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, nga na telefonon? Nga Mirëdita Kuqe, nga Rrëfeni. Nga Rrëfeni, kënaqësi, të lutem, më qëndro pak në linjë, presim edhe një tjetër opinion që mund të komunikojmë edhe me një zonjë apo me një zotëri. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Okej, okay, zotëri, sara kemi një komunikim në linjë, më thuaj pak mendimin tënd. Ule pak zërin e televizorit. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Ju lutem, uleni zërin e televizorit, më dëgjoni vetëm përmjet telefonit. Një zotëri nga Rrëfeni e kemi në komunikim, besoj kemi edhe një telefonat tjetër. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, Andi. Tani, Tina telefonon nga Korça, unë këtë e di. Mirë më gjithë, si e sot? Ka shumë interferenca, Andi. Ka shumë interferenca, po ja do mundohemi që ti... Ti minimizojmë. Okej, okej, besoj zotëria nga Rrëfeni më dëgjonë. Zotëria nga Rrëfeni, t'lutem, më thuaj pak... Po, më thuaj pak mendimin tënë, duhet bëhet me detyrim përdorimi maskave? Në rrallë të barë, urimi për emisionin, Andi. Faleminderit, po? Për problemin e maskave, po? Për mendimin tim, duhet jetë e pa diskutueshme në të gjitha ambientet, të përdoren maskat të jenë të detyrueshme, pa varësisht se unë për shkakun që po flasun jam një familje në nevojë që nuk kam mundësi që të përballoj veti gjashti me 50.000 lekë të vjetra për gjaje sociale, unë s'kam mundësi të blej maska. Jetoj në sat, po? Arsyet ekonomike këto janë, por e mirat mirësa që për luftu koronavirusin, këtë smunje të balë dukshme, që po merë jetë njërë si zëtjet. E qartë. Zëtri? Normalisht, po? Normalisht, Andi, arsyet duhet të jenë të detyrueshme me ligj. E kuptoj. Të lutem, dëgjo pak zëtrin nga Korçë, çfarë mendon. Më thuaj, jetë dakord me zëtrin? Dita... Përshëndetje, përshëndetje. Nuk jam zotëria nga Korça. E, je zotëria nga Shkodra. E, po na... na erdhe këshu, na e bërë surpriz. Na e bërë surpriz. Më thua, je dakord? Unë nuk e di se për qaj e herë se në Shkodrë, shëqirë zotit, nuk kena sinjal, nuk jo shohin, unë dërse po i bishe telefonit. Shiko, unë e vlerësoj shumë që nuk e shef dot reportin në televizion, edhe pse rregulloja të drejtë anten në Tarabosh edhe na telefonon, nuk të vlerësoj shumë. Flasim, a duhet bëhet me detyrim përdorimi maskave në ambientet publike? Zotria nga Rrëfeni që kam në linjë dhe të dëgjon tha që po, të bëhet me detyrim. Ju si mendoni? Të dëgjoj. Okej, okay, është karën linja. Mirë më njës. Okej, okay, falenderoj dhe zëtërin nga Rrëfeni që të mos të mbaj shumë gjatë. Presim dy komunikime të radhës, të shojmë nëse të kemë mundësinë që të komunikojmë njëri tjetërin. Përshëndetje. Përshëndetje, Andi. Përshëndetje, përshëndetje, të gjyë shumë mirë. Andi. Po. Kur bërës lidhje në dyshe, se ishe me shkëputje, nuk digjosit pare. Po, mi brak. Po, shikoj rëndësishme është që jeni në linjë dhe më qëndro pak në linjë. Besoj se e zgjidhëm atë problemin e vogël që ndoshta ju thoni. Të presim një tjetër telefonat. Qëndro pak në linjë. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Përshëndetje, nga na telefonon? Nga Elbasani. Nga Elbasani. Kemi edhe një zotrin nga Korça në linjë, nga Elbasani. Ju lutem uleni fare zërin e televizorit. Zotria nga Korça, më thuaj pak, përdorimi maskave të bëhet apo jo me detyrim? Të lutem, zotëria nga Elbasani. Mirë, zotëria nga Elbasani, presim pak, të komunikojmë me njëri tjetërin me radhë. Nga Korça, më thuaj, po. Përdorimi i maskave duhet të bëhet me të e mos me detyrim. Sidomos për këto supermarketet, minimarketet, se po të vesh në bankë dhe për këto gjëra e ti që i detyrua, se nuk putin brenda. Po, po. Sa këte ishko zërë domate, zërë pipirkat me tua, zërë ashu, ashu prapet edhe koviti. Zotëria nga Elbasani, jetë akorda po jo?
Po, po, jam plotisht dakord, po kam edhe një pyetje për ato koalicionet unë. Po, ma thuaj, besoj këtu mund të kesh debat me zotrin nga Korça. Ma thuaj për koalicionet. Koalicionet para zgjedhjeve mos kesh. E para e dyta, nëse do ketë deputet për shembull që mund të jetë ai 68, 69. Ajo parti që merr më shumë vota në zgjedhje do marrë 5 deputet më shumë ose 10 më shumë, që mos bëj koalicion me një tjetër, me një parti që ka një deputet e kërkon një ministri. E kuptova. Ose me 3 deputet ose 4 deputet i lidhë meta, mori gjysmë e qeverisë. Mirë, të gjojmë pak zotrin, të gjojmë pak zotrin na Korça, është apo jo dakord me këtë mendim tëndin? Më thuaj. Dakord plotësisht, Andi. Je dakord plotësisht. Edhe bile, a ka mundësi të hiqen fare këto partitë vogla? Se këto si vitratorë mujrat. Neve nuk kemi nevojë për 120 deputet, apo ka thënë sa herë. Këtu më tepër se çfarë ditë deputet nuk duan, gjysma të atyre, edhe duan edhe s'duan. Që më tepër janë 600.000 partit të vogla, që sa këto partit e mdhaja. Tu s'ka nevoj. Telefonat... Ashtë që duhet tre parti. Po, po, telefonat nga Elbasani. Telefonat nga Elbasani, të ketë më pak deputeta, po kaj sa që janë? Po, të një të jenë pak që i qëtë 20 mire, se i qëtë 20 janë shumë. Deputet. Ama partia që fiton më shumë deputet në zgjedhje, duhet të marrë disa më shumë, 5 sopa, 6 deputeta, 8 deputeta, me qëllim që një deputet, nash doka, me një deputet, u bëm ministri të zërësie. E kuptoj. Mirë, ju falenderoj të dy për telefonatën, edhe mishtë programit, zëtërin nga Korça, edhe qytetarin nga Elbasani. Marim tjetër komunikim, votoni në sondazh.tv. Për shëndetje, mirë më njësi. Mirë më njësi. Gjesi. Për shëndetje, nga në telefonon? Shëndetje nga Gjirokastra, flasi. Nga Gjirokastra, knejsi, ta presim edhe në tjetër telefonat? Po. Shëndro pak në linjë. Mirë më njësi. Për shëndetje. Urdhëroni, mirë më njësi. Kemi dy numra në ekran, në fakt, mund bënë njëkosisht pjesë e programit, diskutoj me mua dhe mirë tjetër në dy qytetarë. Një telefonat nga Gjirokastra e kemi. Marim të radhës, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, urdhëroni. Përshëndetje. Përshëndetje, nga na telefonon? Nga Tirana. Nga Tirana, po kënisi. Jam më prit pak nëse kemi telefonuesin nga Gjirokastra në linjë, zotri, jenë linjë? Kemi tjetër telefonat, jo zotri nga Gjirokastra. Mirëmëngjesi. Ja ta dëgjoj. Po, po, përshëndetje. Po. Përshëndetje sot. Nga Tirana? Po, folti nga Tirana. Po, ja ta pyesim pak zotrin nga telefonon. Nga Korça, ore, jo nga Tirana. E di pra, po jeni dy njëkohësisht, nga Korça dhe nga Tirana. Zotria nga Tirana, më thuaj. Unë mendoj që ju lutem. Jo njëkohësisht. Maskat duhet të vendosen me ligj në ambiente publike që të mbrohet sa do pak. Një. E dyta, bëj një pytje, nuk e di se si do të përgjigjet e nga Korça, a do të shpëtoj këj popull nga politikon që e kanë bo këtë vend katraure, edhe nga drejtësia që kanë morë jetë njëzës, të dy krahat kanë morë jetë njëzës për të pasuruar, dhe e kanë bo Shqiprin të pa banushme. Ta shi, po i morin burimet përësore të ujrave, të bitumit, të gjithë shka, po shkatërën gjithë shka, se këto janë bashkë. Ja si thote e gazeta për Lulzim Bashën, thote dhe të qeverisim bashkë, po Lulzim Bashën nuk është deputet, e ka dalë nga i, si dhe të qeverisim këtë. Ta dëgjojmë pak zëtë, ta dëgjojmë pak zëtë nga Korça. Mundi mu se të qeverisim dhe me zëni qaushin. Ta dëgjojmë pak telefonuasin nga Korça me që të pyete. Po. Zëtëri të dëgjojmë. E di që a kisha unë, me atë zotërinë, dheri diku jam më dakord për ta gjera. Edhe një nuk e t'gjova, po duat të di vetëm kaqë. Këta t'i vektuarit, për shamu në Korç, janë 5 veta. 3 në Korç, 2 në Bilisht. Kush janë këta, kanë emër, kanë bi emër, ku ndodhe, në që lagje, të ruhe mund. Ure të maskojt familje atia, ne maska me të tëra, dhjo unë si popullë. Që që mua betoj, edhe kopeja me dhenë,
Që banju ka dhe një emër. Gjdo dhele ka emërin e saja. Jo dhe jemi popullo dërbërë. Që bërë qëtu? Jo, zotri, me sa dim ne deri tani nuk jepen për të ruajtur, po e themi privatsin e deri tjerë. Ore, edhe njerë që të ruhem unë, që jam i pa infektuar, nga kusht të ruhem? Ti do zbatosh... Ose të rinë brenda në shtëpi, mos me vizë në fare. Ti do zbatosh, po pra, ti do zbatosh regullat e ministris. Një minut, edhe tjetra. Kure njerë ato të sëmurin në spital, e maskon, që ka bëraj krime, mos në... Po pra, kjo është... është kjo që tha shumë ruajtja... është kjo që tha shumë ruajtja privatsis. Ta gjim pak, zotrin nga Tirana, të shfar me ndimë... Ore, këto të ishtroni ju nga ti, ore, këti gjeju personel dhe shëndësis. Okej, të lutëm, ta gjim pak, zotrin nga Tirana, të shme ndimë ka për këtë që ju thoni? Për... Unë e thash me ndimin tim që duhet Moska pat... Jo, jo, a e dëgjove zotrin? Ne mirë kosit e mirë qumësit, urdhëro, tashi nuk mund të thejmë sepse ishim të blokuar dhe shushmendëm. Tashi të lutem Moska duhet me ligjë të bëhet Moska. Tjetra, flitet për komunizmin se pat shumë gabime... Mirë po, pjellë e komunizmit shkatëroj menin dhe e grabiti dhe ka kryu konflikte e lavratje për mos drejtësi edhe për pasuri që kanë bëdo. Pra nej, kë racë është raca më e poshtër që dhe ngellet një histori. Jë komunizmi, se komunizmi pa të qetë, po ndrëtoj venin, i hëllë i bazat ekonomisë, bujtësis, industrisë, kulturës, këto shkatërojnë gjithka edhe e kanë shtrys venin për veti. A do të shpëtoj këj ven, a do të keqë presë. Presën e kimi këndër këmëtarë, gjithë mirat. Okej, të falenderoj. Falenderoj edhe zotrin tjetër, ju falenderoj dyve për praninë programe dhe komendet që ndam në studio. Do të zhvendosim e pak... Po, ma thua i mendimin e fundit, lutem. Tari të gjë këtu. Po. Për votat dhe për këto partit, jësa i zotria... Po. Se qëfar janë demokrata, socialista, ku ta di ujtë, populli duhet ta mendoj... 30 vjetë, s'kemi parë një dytë të bardhë. Pensionistë në minjeru, marë 120.000 lekë të vjetra. E qartë, mirë zëtërit, përshëndes. Një ushtarak, një kapë. Të kuptova shumë qartë, të falenderoj çështja e pensioneve, të falenderoj edhe të kuptova shumë qartë. Zhvendosim me njërë në këto mente me Eldin nga Taxi Lux Elbani, qërkullimi automjetëve, jemi e premte, në fakt paka shumë simbilët kë javë. Eldi, mi mëgjesit për shëndes, je paka shumë në gojën e ujkut, aty të këpallatë i me Shigjeta që është një nga zonat më problematike. Mi mëgjesit, Andi, për shëndetje aktualisht shumë e vërtet, po më përqirë shumë shpreja në gojët ujkut, sepse me të vërtet është një segment që shumë problematik, rrugë e ka vajzë dhe unë kalova Enkas, për dënë informacionet të detajuara për segmentet kërësore që kanë trafik të rënduar. Rrugë e Kavajës, rrugë e Elbasanit dhe rrugë e Durësit Andi sot vinë vrullëshëm. Dijet e premte në prak fundjave, normalisht ka dy mundësia ose dy modele trafiku, o ka në mëngjes herët në këtë orar, ose ka një spostim të trafiku në basë orës 10:30. Por ndodhë që të ketë trafik që në orët e para dhe besojnë basë orës 10:30 situatët do jetë pozitive. Rruga e Kavajës e blokuar aktualisht, Andi, unë jam duke utuar me sensin drejt kombinatit, por jo vetëm e blokuar dhe i të rrethrotullimi, por e blokuar drejt kombinatit të treja kryqëzime, sepse unë e konstatoj që këtu, Andi, që probleme dhe trafik të rënduar krahu i tjallë drejt kombinatit, por dhe pjesa majtës vrullëshëm drejt shumë kryqëzime, pra nga qendra kombinatit, Ysberisht, Ish Mistomame dhe tre dëshmorët sot përbëjnë situatë trafiku të rënduar. Dhe krahu i kundër që u thonë drejt kombinatit duket akoma më i rënduar. Teodor Keko me probleme, rruga Durësit, trafik në gjeshur, Andi, ka filluar që të rrethrotullimi, zoguzi e distanca deri të Ishe Shqiponia është pakten dikute 2 km, po thuaj se da jo e blokuar me trafik jashmaze, ka filluar rrethorës 7-5 minuta dhe në do momente, besoj, Andi, duhet kjo orari që spostohen drejt autostradës, mjetet e kryqëtetit. Mjetet e rrethëve sot ka numri më të vogël në qarkullim që çka e bën pak diferencën midis mjetetve të rrethëve dhe të kryqëtetit. Aktualisht, Andi, dhe rrugë Elbasanin, pak e çuditshme edhe ajo vjen me trafik, zone Saugut, dalja vilave Gjermane
via ajrore 200 metra afër Fakultetit Ekonomik me probleme, filologjiku nuk na jep mundësinë spostimit me një semafor, çka e bën të vështirë 2 deri në 3 semafor edhe segmentin e rrugës Elbasanit ti afrohet me vështirësi filologjikut, patjetër dhe hapësira boshe midis kryqëzimit të rrugës Ismail Qemali, promendin paraqitet të kalushëm, por drejt Unazës me trafik të rënduar. Shikojmë tu ka prezencë policisë rrugore, janë 4 efektiv tek pallati me shigjeta këtu që ndan aksin kryesor anë, do thotë se këtu pak situata përderisa efektivat janë kryedetyrës, do thotë se është me të vërtet pak e rënduar. Ndërkohë lëvizjet në Unazë anë nuk kanë probleme, kjo më çudit pak fakti, do na ndihmoj regjia kryqëzimi i rrugës Don Bosco me Hasim Bokshi. Për momentin paraqitet deri tek farmacia 10 është një distancë 1.5 km randi, të paktën vetëm Siri Kodra paraqitet me pak trafik. Shumë kryqëzime, duke ju përmendur kryqëzimin Jordan Misja, stacionit trenit, rrugën 5 Maj deri tek farmacia 10 ka trafik normal. Ndërkohë që rruga Bardhyl, Andi, unë do jem në lidhjen e dytë në pjesën e Unazës sipërme, sepse ka kohë që Kongresi i Manastirit, kryqëzimi pranë shkollës Çajupi ka krijuar probleme dhe trafik të rënduar në këtë mëngjes. Kryqëzimi Gjatësi me probleme, bulevardi Jean d'Arc, bulevardi Bajram Curi, bulevardi Zogu Par dhe dëshmorët e Kombit janë 4 bulevarde të ëndër që qarkullojnë me numër të vogël mjete dhe qarkullim normal. Pra është shumë e rëndësishme për këtë pjesë të Unazës të qarkulloj me situatë pozitive. Por dhe qëndra, Abdi Totan, George Bush, Suleman Pasha, të gjithë pjesët, Luiz Gurakuqi, Hoxha Tasim, me pak probleme është rruga e Dibrës, rruga e Barikadës është e kalushme, kështu që e bën qëndrën pak pozitive në shumë aspekte, në shumë drejtime, duke përmendur pjesët që lidhin Unazën sipër me pjesën e poshtme. Por theksoj andi më shumë shqetësuese në këtë lidhje të parë janë prodhimi i trafikut të akseve kryesore, çka besoj mund të sjellë pak poshtjellim edhe në orarin e dytë të lidhjes rreth orës 8:30. Dhe pra Eldi, pak shkurtimisht, edhe në lidhjen e dytë nuk presim ndonjë përmirësim shumë të madh. Po, andi në fakt, unë me sa shikoj, do me dhëmë, për dhejsa akset kryesore kanë numër të madhë mjetësh, besoj që nuk është mjaftushëm kozjatja rreth 30 minuta që ta qetësoj këtë lëvizshmëri të lartë. Besoj që lëvizja më shumë e përqëndruar sot është deri rreth orës 10:30. Do ketë trafik normal në bas orës 10:30 deri rreth orës 13 dhe ora 13 mbarimi i administratës, sepse gjithmonë administrata ditë premte ka orar më të shkurtuar se ditët e javës dhe kemi dhe mendohet që mund të jetë problematika në bas orës 13 deri rreth orës 16. E qartë. Mirë Eldi, të falenderoj shumë për këtë komunikim të parë. Represim interesat dhe lidhjen e dytë rreth orës 8:35 së bashku. Faleminderit. Ju përshëndes. Themi me njërë në program në shtypi ditës dhe ju, duke marrë mendimet tuaja për temën e ditës. Flasim për situatën me koronavirusin edhe për përdorimin e maskave. Në fakt, gjithë e kemi vënë se çfarë ndodh në rrugët e kryeqytetit, markete, supermarkete, ambiente publike etj. etj. Ne ju pyesim në fakt, nisur edhe nga thirrja që ka bërë çdo ditë Ministria e Shëndetësisë, përdorni maska, përdorni pa maska, sa dilni nga shtëpia përdorni maskën, por nuk ka një vendim për detyrim. Edhe ne ju pyesim, a duhet bëhet me detyrim përdorimi maskave në ambientet publike? Pjesa më e madhe, pjesa dërmuese thonë që po, bëhet me detyrim. Marrim telefonatën e radhës, përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, urdhëroni. Mirëmëngjes. Të lutem ulje pak zërin e televizorit. Po ashtu lut fare më. Shumë se çu konfigurojnë ju tuaj. Shumë mirë, dakord. Jemi në rregull. Jemi në rregull. Po të dëgjojmë thuaj. Dëgjoj. Po. Është problemi i maskave, po un kam një problem tjetër më bëre edhe. Ma thuaj, patjetër, dëgjoj. Tani deputetët kanë punuar me ishjal gjatë gjithë këtyre 3 muajve që është bllokuar gjithçka. Ta marrë dieta nga 400.000 lek me ishjal, po pak është më bëri do të kishin ngritur diçka më tepër. Në qovë se nuk kanë fonde, unë jam i mendimit që atyre me ishjalë fëmive të dhe apo atyre që janë me pension këshu që marrin 100.000 lek. Kja shkullin dhe atër me 50% ja japin atyre dhe të japim deputetve. Kja rrisimi që këtë se punojnë kanë punë të vështirë, ure. Kanë punë të vështirë, edhe kanë që ngush gjithë kësaj periode, se Covid. Po, se tani kanë lëvizur, ata kanë lëvizur, pa maska kanë lëvizur, gjatë gjithë sa i kohë, 3 muaj ca kanë lëvizur lartë e poshte, karburantin e dieta e drejtë që shëjtanë gjithë, ti japim diçka ma te, për më pak është ajo. Se shkon 3 milion lek në muaj, pak është, të marrë ja 5 milion, themun.
Kështë okay. mendimi im, ti janë di. Plusa saj kam janë një diçka tjetër në qofë se ka mundësi. Shumë shkurt, lutem, se këta e kuptova ironin që bërë, po shumë shkurt. Edhe, ja, unë po flasi diçka të vërtetur, për i dhe utë. Mirë, shumë shkurt, më thuaj. Se besoj që ta hedhish poshtër e ti këtë mendim. Okej, okej, okay, më thuaj. Sa një gjërafës për ta. Po. Dhe gjohë se si është puna. Unë për këto autobusët në qelë urbanë e interurbanë që jam, sidomos interurbanët. Po. Unë kam pas një rast me një qelë që dikur kur ishën punë, më fanë që blokojnë filan vënde e kurruzën që nëzirin një pengesë një urtë, do t'japin 500 mil lek në muaj. E qelë, kjo ka qenë po? Në vitit, 500 mil lek i kemë dorë ti. Po? Vetëm të blokosh linjën e kurruzë që mos kalojnë trenit, kalojnë autobusët. Jo është e vërtet të më ka ndohë mu kjo. Po. Edhe këshu që tani trenet u blokun fare, po kush pagua në i fjallë për këte, kush i merë këte para në Ministrinë e Transporteve të këtë, diku në i fjallë. Po. Se është punë, punë vështirë e bujë dhe u qenë, nga durësi në Tiranë, të mosri treni në Tiranë. Po për në gujtjes kjo linë. Po, a edhe jo zonë... Edhe jo zonë të që dishtë stacionit trenit, do të... Kur do? Edhe zona që ishte stacioni treni, tashmë quhet ish stacioni treni, sepse treni do të jetë këtu në periferi, domethënë kush vendosur. Mirë të përshëndes. Jo. E fundit, lutem, e fundit që të marrim tjetër opinion. Po. Çdo kryeqytet te Europës të shkosh treni është shumë mes kryeqytetit. Dakor, po, dakor. Se në Shqipëri të bëhet kështu. Dakor. Të falenderoj telefonatën, të uroj një ditë të mbar, presim një tjetër opinion, shfrytëzojmë minutat që kemi në dispozicion. Përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Ule pak zëllin dhe televizorit. Mëngjes. Mirë mëngjes, të dëgjoj shumë mirë, më thuaj. Sa për këtë temë vitës, mire keni duen maska. Po, unë jam qëtarë, unë dhe dhe në institucion, ku t'i gjerën maska, që që duen këtë institucioni, ku do që t'vesht këtë maska këtë dera? Tani, ju mund t'i blini vetë, po është tjetër gjë ajo. Jam d'akordën me këtë që thoni, që ti këtë institucioni, pa tjetër. Po, ku t'i gjerën fshatë, unë jam... Jam shumë lakë, unë dhe vetë ati unë këtu s'ka farmacia, dhe jesemi që gjithë. Dhe dremish unë dhe dalë pa prezë dhe për maska, dhe dalë do, se s'ka me përshatë për maska. Okej, po të kuptova, diçka tjetër? Edhe, përsaj përketë asaj që tha edhe ama djehë. Ka që ajo të talë në sësedisëm. Se për dreja pasaj për dhe një të qia dhe aji djehë të unë bashkunoj. Ose talë në përdanë. Po? Ka që ajo të talë. A i tuta që mirë këtë punë, se jo se nga vjen kërë, se dyjësërën, apo nga vjen kërë, se s'kime se të alternative për këtë pëtojnë. Në tja është kopë kjo lojë, është pravë me mretë, popullit paha barishme, edhe barishme nuk ishitëm, sepse nuk ka atë bashkijë, asë gjënë në kampë. Pra e totalën që se ka për të vëtë. E qartë, mirë, falenderoj. Të përshëndes për komunikimin, marim një tjetër telefonat, votoni sondazh.tv, komentoni në rrjetet sociale. Përshëndetje. Mirë mëngjesi, përshëndetje. Mirë mëngjesi. Përshëndetje, nga na telefonon? Nga Lezhë. Nga Lezhë, po, kënaqësi, më thuaj, të dëgjoj shumë mirë. Po, përsa i përket temës ditë, po. A duhet të jenë të dëzërushme maskët? Të dëzërushme, po, maskët, po. Po, sëm që po. Sëm që po, po, duhet përshkërëndu dhe puna me institucionet të zëmë, si të slavaj para folqë, se nuk flasë për personin tine, po, ka dhe, ka dhe zonat pa munëra për ti, sigur ato. Po? Institucionit leti majnë vetë aty edhe kundrejt pagesës, po që njerëve më zirë ngurë, sepse unë kam patur rrët, kam shku një institucion dhe nuk kishte, ishte kohë e krizës mosë, dhe sa nuk lejot, sa pa mosë. Po? A i kishte drejt, po unë, si të dhe shumë. Që që masët janë të ushme, sepse janë masa masa ma elementare për të mosu infektu, edhe vetë, edhe dikën tjetër që ashtu, që kontaktojnë me te. E qërë? Duhet majtë. Nësa, përsa i përket izolimit, unë do t'isha për te. Se t'izolohet zhjën dhe me, t'izolohet ajo familje që është infektu, ajo në institucion shtetor, ose privat, ose qatë si t'i... Paka shumë një izolimit... Paka shumë një izolimi pjesëshëm, paka shumë për këtë jeni. Izolimi pjesëshëm, kështu ka qenë gjithmonë, edhe në gripën në kohët, gjithmonë, në gripën të kohët, në gripën të kohët, izolimi ka qenë për njërët që janë t'infektu, pëse
dhe me masat rrepta, me masat rrepta. Është eksakt. Mirë, të falenderoj. Të falenderoj zotëri, presim në 1 minutë një komunikim shumë të shkurtër të fundit për mëngjesin e sotëm. Urdhëroni. Urdhëroni, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjesi, nga na telefonon? Mirëmëngjes nga Pogradeci. Nga Pogradeci, po kënaqësi kemi pasur telefonues nga Pogradeci sot. Të dëgjoj shumë mirë, më thuaj. Maskat për shembull duhet të mbahen. Një, e dyta. Për ne që jemi për jashta, nga kanë zirë nga shtëpia, duhet të mbajnë maska. Në që kuptim ju kanë zirë nga shtëpia? Korupcioni, gjukata. Po ku jetoni ju tani? Rrugve. Po si rrugve? Ku rrugve? Po rrugve, në përmisht të flemë, bëjmë. Oja, kjo nuk ka lidhje, se kjo ka një loj, nuk ka lidhje jeton në shtëpi jeton edhe ti, në jote kë shtëpia jote, që fatkeqësisht... Po, unë... Fatkeqësisht të kanë zirë jashtë korupcioni, jeton në banesën e dikujt tjetër, kështu që nuk ka lidhje, maska është tjetër gjë. Po, ju keni merak që ju kanë marrë shtëpinë me korupcion, kush e jo ka marrë? Bashkia, gjykata, policia, prekuroria. Po pse jo ka marrë, pse jo kanë marrë shtëpinë, banesën? Banesë e tërore, është të tjetë rësuar prona, ma kanë marrë. Dhe më zënë e kishe me ato zimë strehimi 20 vitë. Edhe tani vërtitën i të këta afërmi, të? Po të është i përmishtë, të flemë në për ta afërmi. E qartë. Ne flasim për maska. Po. Jo, probleme ka nga... Në të vetë e shtëpia është bosë, unë takë së t'i paguaj, policia e shëndezisë nuk më le të dalë jashtë. E guptoj. Policia vendore nuk më nëzjerë, nuk më le jashtë. E qartë. Mirë, zotri. Ajo s'më le jashtë, kjo s'më le brenda, si të bëj unë. Mirë, të kuptova shumë qartë dhe të falenderoj për telefonatën edhe shqetësimin që ngritët, edhe një çështje gjykatave tek këto. Pra tek ato do të zgjidhet situata. Nuk kemi më kohë për të pritur të tjera komunikime. Shojmë pak rezultatin e sondazhit. Ka qenë fakt në pjesën ndërmuese që të përdoren maskat dhe me detyrim. A duhet bëhet me detyrim përdorimi maskave në ambientet publike? Në 665 vota, 76.8% thonë që po, që përdorimi maskave të bëhet me detyrim në ambientet publike, në shumë hapësira që ne kemi të bëjmë çdo ditë dhe të bëhet me detyrim për situatën që po kalojmë. Tani do të shojmë pak çfarë situatë kemi në rrugët e Tiranës, Eldi në kemi në komunikim. Eldi, të përshëndesë sërish, ti nuk para gabon, por para shikove që edhe në këtë lidhe dytë mund të kishim sërish trafik. Është vërtet kështu apo jo? Po Andi, përshëndetje, aktualisht është e vërtet, jo vetëm akset kryesore kanë mbajtur të njëjtin trend, por ka një rikthim të trafikut në segmentet e Unazës. Unë ndodhem pran kryzimit me rrugën Bardhyl me rrugën Hoxha Tasim, pra është kryzimi i dytë që vjen nga Kongresi i Manastirit, utova dhe tek rruga Kongresi i Manastirit, nga Spitali i Fëmijëve Andi drejt Unazës, ka probleme dhe trafik, sepse dihet pran spitaleve ka një numër mjedhesh që vi nga rrethet për vizit, për mjekim, rrezik në këtë zonë, pran spitaleve, dhe normalisht krijon duhen të paktën 3 deri në 4 semafor për lëvizur nga Kongresi i Manastirit drejt rrugës Bardhyl. Pra distanca jo më shumë se 300 metra krijon gjithmonë probleme. Ndërkohë akset kryesore pa humbur kohë Andi, rruga e Kavajës vazhdon intensiteti i krahu i djathtë me bllokim trafiku. Pallati me Shigjeta drejt kombinatit të duhet të paktën 30 deri në 35 minuta Andi për të lëvizur në këtë segment duke përfshirë 3 kryqëzimet me trafik. Flasim gjithmonë për krahun e djathtë. 3 dëshmorët ish Mistomame dhe zona e Zverishit vazhdon të prodhojë trafik. Ndërkohë krahu i djathtë e ka redutuar një kryqëzim në lidhjen e parë kishim ish Mistomame dhe 3 dëshmorët, tani e ka rezauruar pak ish Mistomame dhe ka probleme vetëm 3 dëshmorët. Por më shumë shqetësues është krahu që udhëton drejt kombinatit problematik. Rruga Durrësit vazhdon zogu zi ish Shqiponia me trafik të rënduar. Teodor Keko, Josif Pashko dhe fundi autostradës drejt Shqiponjës Andi me shumë probleme dhe trafik të rënduar. Ndërkohë ajo që ngele për të thënë edhe rrugë Elbasanit, një përmisim i ndjeshëm vetëm nga zona e Saugut, Fakultet Ekonomik dhe i rënduar nga Shkolla Kosova drejt Unazës, për momentin paraqitet me probleme dhe trafik i rënduar, Andi. Atje ku duat ndaloj, Andi, segmentet e Unazës. Segmentet e Unazës, lidhjen e parë, na bënd mundur pasqyrimin pozitiv, ndërkohë që ka dy vishim
të numrit mjeteve që qarkullojnë në këtë pjesë, duke filluar kryqëzimi Don Bosco deri tek farmacia 10, tre kryqëzime me trafik të rënduar. Jo, pjesa parë është kryqëzimi Burgu 313, Jordan Misja, stacioni trenit dhe rruga e barikadave kanë trafik të rënduar. Sirikodra më shumë, Reshit Petrela, Gjefize Keko, gjithë pjesët e Andit kanë ndikim dhe trafik të rënduar. Ndërkohë rruga Bardhyle Pam, ndërkohë që na intereson informacioni dhe për bulevardin Zhandar. Unë jam pranë shkollës Ismail Qemali, po vazhdoj drejt kryqëzimit me kryqëzimin më të madh që vjen me rrugën e Alidemit. Këtu situata me trafik të rënduar Andi para se të shkojmë te isha të shëja edhe deri te kryqëzimi rrugës Elbasanit, edhe këtu na ka rikthyer situatën e trafikut në bulevardin Zhandar. Gjesh Fishta i Kalushëm, bulevardi Baramcuri me pak probleme vetëm ora drejtorisë policisë dhe i qarkullueshëm me 1 kilometër deri tek zona Bryli, qendra nuk ka ndryshuar. Andi pa probleme, duke filluar Abdi Toptan, George Bush, Suleman Pasha, janë gjithë të qarkullueshëm. Zogu Par për momentin nga stacioni trenit ka krijuar pak probleme dhe Dexhjo Luli vjen me pak trafik deri tek fillimi rrugës Durrësit. Një raport mbi 100.000 mjeta vazhdojnë. Po? Andi na pret një fundjavë me një kryeqytet të boshatizur, pritet që edhe nesër e shtuna vetëm të ketë pak probleme orë të para, 7 deri rreth orës 9 situatë trafiku dhe do jetë normalisht me numri më të madh, më të vogël në krahasim me fundjavat e tjera. E qartë. Erdhi, të falenderoj shumë dhe të uroj një fundjavë të mbarë. Faleminderit. Ishim pra me Eldin nga Taksi Lux Albani, kjo është e zonë 94, që në fakt gjithmonë ka automjetës, përse është dhe një semafor që grumbullon shumë automjetë në momente të caktuara. Ne kemi mbritur në fund gjithapsirës së programit shtypi ditës dhe juve për mëngjesin e ditës sotme. Do ndajmë këtu së bashku, ri takohemi më herë pas pak në fleshin informativ të orës 9, ndërkohë vjoni me Rezidielli. Ju uroj shikim të këndshëm.